Shokon Trump, mjekët fitojnë më shumë nga pacientët që vdesin. Presidenti Donald Trump ka vendosur të mbyllë fushatën e tij elektorale duke kritikuar zyrtarët publik dhe profesionistët e mjekësisë që po përpiqen të luftojnë pandeminë. Këtë të dielë, presidenti dha një mesazh për mbylljes që premton të ringjallje ekonomike dhe një vaksin për të luftuar COVID-19. Trump tha se mjekët fitojnë më shumë para kur pacientët e tyre vdesin nga sëmundja, duke u mbështetur në kritikat e tij të së kaluarës ndaj ekspertëve mjekësorë si doktor Anthony Fauci. Dhe të tjera, Trump tha se nuk ishte e shqetësuar që mbështetësit e tij që ndjekin organizimet e Trump mund të ishin të infektuar. Edhe pse ai, familja e tij dhe shumë punonjës të shtëpisë së bardhë kanë luftuar me sëmundjen në javët e fundit. Është një gjë e vogël, por një gjë e tmeshme, u shpreh Trump duke kritikuar zyrtarët demokratë në Minnesota për zbatimin e rregullave të distancimit social që kufizuan tubimet në 250 persona. Nga ana tjetër, presidenti amerikan paralajmëroi votuesit se Biden do të ndalonte amerikanët të festonin ditën e falënderimeve dhe krishtlindjet apo edhe festa të tjera, nëse do të fitonte zgjedhjet.